Një vatër e rrezikshme zjarri vuri në panik banorë biznese në periferi të qytetit të Lezhës përgjatë superstradës Lezhë-Shkodër. Flakët të cilët u shfaqën rreth orës 20 të së hënës përfshin masivin Pyjor në këtë zonë. Zjarri u përhap me shpejtësi në disa drejtime, duke ju afruar disa bizneseve dhe shtëpive të banimit, ndërsa zjarrfikësit të ndihmuar dhe nga banorët e zonës u përqendruan pranë tyre për të mbajtur larg flakët. Për shuarën e zjarrit u angazhuan 7 zjarrfikëse, të ardhura edhe nga Valdesi, Mirdita e Kurbini, si dhe forcat e ushtrisë. Pas 6 orësh, vatra zjarrit u vënë në kontroll dhe shuar plotësisht rreth orës 4 të mëngjesit të së martës. Ky zjarr, i cili dyshohet të ketë qenë i qëllimshëm, solli dëme të konsiderueshme, duke shkrumbuar rreth 2 hektar pyll me pisha dhe bimësi në këtë zonë.